Për matematikën e gjuhën, nuk ka fort interesim. 7-vjeçari Endrik Mustafa nga Gjilani në qef e ka astronomin. Ati i bën përshtypje gjithçka që ka të bëjë me universin e planetet. Bile me qef e tregon atë që ka mësuar tash së voni. Jupiteri, sepse e mbrojnë tokën nga meteor. Për shembull, është drejtuar një meteor nga toka, Jupiteri ose Saturni e tërheqen meteorin si magnet. Edhe mësuesja e tij në shkollën Abazajeti në Gjilan, Flora Rashiti, nuk e sheh si fëmijët e tjerë Enrikun. Për shembull, na zakonisht kur jemi në rrethat mësimit, çdo herë parashtron pyetjen lidhur me ato që janë për shembull që interesojnë atij më tepër, por është interesant çfarë pyetjet parashtron. Se Enriku nuk është fëmijë si moshatarët e tij, e dëshmon edhe një arritur e tij. Ai limonin po e shfrytëzon si burim energjie. Na morën një limon dhe fusim bakrin dhe zinkun. Bëjmë lidhjen se rike bakrin me zinkun. Marrim urën digjitale që është pa bateri dhe i fusim bakrin me zinkun e lidhjen dhe atëherë ura digjitale filloj të punoj. Por Enriku bërje edhe diçka tjetër. Kjo është një kuti e mbyllur dhe kjo mas është gjallë dhe milingona tjetojnë shumë gjatë sepse gjelli i kaltërt është ushqim dhe burim uji për ta. Nëna e 7-vjeçarit thot se djali i saj vetëm ka dëshira jo të zakonshme. Ka qef vetë me nejtën, mu qëtësu, pak mu marë me do gjana, jo mirët me zalë, ka qef me lujt me kryu dishka. Bile dhe lodrat e ti janë të veçanta. Prindërit qështani kanë vendosë që Enrikun të ashkollojnë diku jashtë Kosovës.